Mishti mund kënë sportimi të parët në grupin, mbyllim në shtatorin për para Polonis dhe Qekis në grupin eliminator të Euro 2024 dhe vazhdojmë të ndërëm dhe të shpresojmë në kualifikimin për në Gjermani vitin e ardhshëm. Ishën dy gola të Asanit dhe Mirlin Tagu që vendosën në sfidën për ballë Polonis dhe të cilës morëm hakun e takimit të parë të zhvilluar në Varshavë aty ku meritonim shumë të tepër se sa një gol që erdhi pa një gol. Natyrisht tashmë do duhet që të arrim të paktën një barazim kundër Çekis dhe të fitojmë kundër Moldavis për të siguruar biletën për në Euro 2024, ndërkohë që tashmë gjithsesi kemi nisur të ndërrojmë.